Viti 2023 do tjetë më i vështirë sa i që lam pas për ekonomin globale. Ky është për alejmërimi shefës së fëmënës Kristalina Gjorgjeva në këtë filim vit. Kësaj deklarata i referojt presidenti dhomë mësë Amerikanë në Shqipri e Njojaco, i cili thekson se sfidat e 2023 -të për Shqiprin do tjenë më tashpra dhe rendit 4 probleme që kërcënojnë vendin tonë. Së pari vijimi e emigracionit, njerëzit në munges të mundësive do të vjojnë të kërkojnë ato gjithë një më shumë jashtë vendit dhe si pas nuk ka arsye thelpsore që këtë trend të ndryshojë. Së dyti inflacioni, me gjisa i global po frenohet, pritë të vjoj tjeti ndishëm duke shkaktuar efekte sidomos në shtresat sociale vulnerabel. Së treti, kriza energjitike po të rëndit balansat e përfitu për disa biznese, duke vë në dyshim planet e investimeve. Së fundi, sfida geopolitike rajonale dhe vështirësia që Kosova me Serbin po të regojnë për arritin një marveshje, do të vjoj të nga dalsoj trektin rajonale dhe shansin për një progres të shpejt balkanik në blok drejt e Europës por për kreun e dhomës Amerikanet të trektizi o të gjdoj e zymt, pasi si pas ka edhe dy momente ku Shqipria mund të përfitoj investime dhe rriti ekonomike. Se pari negociatat e sa po apura me bashkimin e Europian frën shans për të adaptuar një korniz reformar strukturore që do të cilin akses në fonde miliona dolarse dhe ripërtrim të aftësive profesionale, por që kjo të ndodhë ka nevoj për një vullnet real. Së dyti, konfliktet globale gjeopolitike po detyrojnë kompanit përëndimore multinacionale të kërkojnë për tregjet të reja prodhimi por që të përfitoj Shqipria ka nevoj të përmirsoj ofertën e prodhimit, e cila dhe tani është fokusuar vetëm në të shmimin e ullët, dhe që ta bëjkët me sukses, si gjithmon ka nevoj për një partneritet të mirfil të administratës publike me sektorin privat. Viti 2023 do të atestoj realisht këtë mundësi.